përshëndesim të gjithëve miq të dita ime këtu në ekran në Vision Plus. Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithëve. Mëngjes apo mirëdita? Po si duash, unë e them mirëmëngjes, nëse do ta thuash mirëdita, thuaj mirëdita. Ndoshta janë zgjuar herët miq tan sot edhe blen të them edhe mirëdita, sepse ka kaluar kjo periudha e mëngjesit, ajo kafeja, ndërkohë që është momenti të mendojnë tani për angazhimet e tyre serioze. Gjithsesi ne do të kemi sot një emision të gjatë dhe shumë të bukur me tema të ndryshme tepër argëtuese. Fillimisht do të njihemi me parashikimin e motit për kryeqytetin. Mirë, siç kemi paralajmëruar dhe ditën e djeshme, do të kemi një mot i cili do të jetë pothuajse gjithë dita sot vetëm me rreshtë shiu, temperatura të ulta. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Duket, ka filluar shiu. Jo, sigurisht ka filluar, do të vazhdoj gjatë gjithë ditës me intensitet lart, do të jetë gjatë gjithë ditës. Në këto momente që ne po flasim në kryeqytet, ora është 9:12 minuta, temperaturat janë 18 gradë dhe kemi rreshtë shiu. Ndërkohë, gjatë gjithë pjesës tjetër të ditës do të kemi temperatura më të larta 19 gradë, duke qenë rreth orës 15. Pastaj do të vinë rënje deri në mbrëmje duke shkuar 15 gradë. Por rreshtë shiu do të jenë gjatë gjithë ditës prezente. Për së dimur sot, kështu që përveç çadrave ndoshta duhet merrni edhe ato xhaketat apo xhupat deri diku të trashë sepse temperaturat janë të ulta. Gjithsesi, në orarin e drekës do të keni mundësi që të ndiqni si gjithmonë shefin ton të kuzhinës. Shfaqim tani fragmente prej recetës për të thuar se për çfarë bëhet fjalë, cilat janë këto produktet kombinuara, pazarin që ne kemi realizuar në Konat dhe se si ka përshtatur shef tan në një pjatë përfundimtare edhe shumë të shijshme. E shohim tani procedurë shumë e shpejtuar sigurisht, sepse plot do të ndiqte në orën 12:20 minuta. Është me ananas, ka ananas në tharë, ananas e tharë. Unë kujtoj pak a shumë recetën, gjok spule duhet jetë kjo me ananas të thatë, nuk ka shumë produkte përbërëse, po gjithsesi secila prej tyre ka vendin e saj edhe shumë e rëndësishme, nuk duhet harroni, Në momentin që shkoni në supermarket edhe bëni pazarin, më është mirë që, pse jo, të keni një listë me veta. Ka filluar shefi duke përdorur këto frutat e ndryshme, dje kishim me fruta pylli, me fruta pylli, ndërsa sot është fileto pule me ananas. Kombinimi i shijeve të kripura me të ëmbla, edhe pse mua më duket eksperiment edhe nuk është se riskoj shumë, të paktën kur vetë vendosa të përparsën, kur gatuajnë tjerët, sikur e pranoj. Jo, gjithsesi është për të provuar. Absolutisht. Tashmë shihet nuk kanë më barriera shije që e kripra me të kripur, tani shkojnë të gjitha bashkë. Edhe pse në kuzhinën tradicionale shqiptare nuk është se ka qenë shumë e përdorur. Pa do shkojnë në Europë. Do të kemi, e drejtë. Me gjithë kuzhinën. Do të kemi mundësi që të flasim sot edhe për një temë tjetër. Mos u trëmni sepse ky moti deri të hënën është i tillë. Ne do të hyjmë nga e hëna në vazhdim në sezonin zyrtar veror dhe duhet të mendojmë seriozisht për pushimet. Për ato pushimet kaq shumë të bukura që ndodhin një herë në vit pra njerëzve më të dashur dhe përveç se të bukura, ndonjëherë edhe na stresojnë sepse të bësh gati valixhen duhet të kesh shumë durim. Edhe na ndodh që të marrim kaq shumë veshje me vete, sa që pothuajse gjysma e tyre mbetet e papërdorur. Po sepse problemi është se njerëzit kur shkojnë me pushime, nuk shkojnë për të pushuar. Shkojnë për të bërë sfilat mode, për të bërë sfilat mode. Kur janë në zdeti, s'ke nevojë për shumë veshje, mjafton të kesh 2-3 veshje të lehta, kur shkon në klub, në po ato ambiente prap lejohet sepse jenë në ambient veror, normalisht të shkosh me rroba verore, po jo, duhet një kostum, duhet një gjë se ndoshta kur je në plazh mund të fejohet komshiu që ti ke ngjitur dhe ti duhet të shkosh për vizitë. Janë këto vazhdojnë akoma. Është mirë që të ndajmë në periudha, domethënë për pjesën e parë të ditës edhe gjithashtu pjesën e dytë të saj, se çfarë do ishin gjërat më të domosdoshme dhe kështu do të ishte një menaxhim. Derisa je për plazh i gjatë gjithë kohës. Për plazh? Gjithë kohës, do të rish me të shkurtra pse duhet të marrësh shumë gjëra me vete. Mirë, do të kemi një stiliste e cila do të na tregojë sot. Ndërkohë, gjithashtu do të kemi mundësi që të komunikojmë me një këngëtare e cila sapo ka hedhur në treg klipin e saj të parë. Bëhet fjalë për atë këngën Malagata që ka marrë kaq shumë klikime dhe është pëlqyer shumë nga gjithë publiku. Ronela Hayati na zbulon të gjithë të patënat e këtij klipi të saj. Pse erdhi kaq vonë dhe cilat janë planet e së ardhmes. Ndërkohë që në pjesën e parë të programit, ne do të fokusohemi sërish tek kuzhina, sepse na pëlqen shumë që përveç se të konsumojmë gjëra të mira, kemi edhe një ambient të përshtatshëm, të bukur, edhe pse jo në përputhje me tendencat më të fundit. Si të rinovojmë këndin tonë gatimit, kuzhinën tonë? Të ftuar në studio kemi mikeshën, arkitekten Ilda Karanja. Përshëndetje, mirë se ka ardhur në ditën ime. Mirëgjitha dhe mirëmëngjes. Si të doni ju? E bëra ndërthurjen. Ilë, si ke qenë ty? Mirë, faleminderit. Ju? Mirë, shumë mirë, ne.
Po, ju dëgjova. Ky shiu, po. Jo, nuk ka ndikuar as pak. Shiu duhet, her pas here duhet të thyre. Po mësove me monotoni mërzitesh, kur bie shi thyet. Ke çfarë shan, ke si fillon, ku I kam rroba se miku mund ja si ku ta gjej këtë, po këtë pse e ka mençur, kështu që ka variacione. Jo, shiu të mbyllet në shtëpi, edhe kështu do ti do shkosh aty te këndi I gatimit që qëndrosh për një kohë më të gjatë. Ndaj edhe po flasim sot për këtë temë. Sa e rëndësishëm është? Tepër I rëndësishëm gatimi, por varet shumë nga vetë personi. Në fakt është pak personal, pak si shumë personal. Kur jepen këshillat e para nga ana jonë për punën e gatimit, në qoftë se vjen një çift, sinqerisht bëhet pyetja, cili nga ju do gatuaj? Sinqerisht, sepse mund të ndodhi që dhe meshkujt kenë shumë dëshirë të gatuajnë, dhe nga ndonjëherë meshkujt janë shumë më skeptik dhe shumë të mbushur me më shumë rregulla se sa një femër, le të themi. Dhe pyetja e dytë që drejtohet është sa realisht do ta përdorni këndin tuaj të gatimit apo dhomën tuaj të gatimit. Sepse ndodh shumë akoma dhe më shpesh, me kalimin e kohës, që jo të gjithë e para kanë qejf të gatuajnë, sepse nuk është thyer tashmë ajo tabuja që femra duhet patjetër të gatuaj. Dhe e dyta, jo të gjithë kanë dhe kohë ta konsumojnë, justifikimi klasik, ta konsumojnë vaktin në shtëpi, të gatuajnë, të hanë me radhë. Kështu që realizohet kjo lloj pyetje tashmë nga ne që sa realisht do të shpenzoni kohë aty, sepse mund të ndodhi që të ekzistojë ambienti I gatimit, por të jeti atill që më tepër ti më shohet të themi vëmendja anës dekorative, pjesës së bukur, sesa anës funksionale. Por kuptohet, pa ana shkaluar, do me thënë stoba, pianura, furra, patjetër që do vijen, por ka shumë persona apo çifte që ose edhe single që kanë apartamentin e tyre dhe kërkojnë që gatimi ta kenë pjesë të dekorit më tepër se sa pjesë reale të funksionit. Unë bëra shumë kurioze kur realizoja këtë diferencë midis një këndi gatimit që përshtatet për femra edhe ai që përshtatet për meshkuj. Jo që përshtatet për femra, për meshkuj, por jo, nuk është se ka një dallim eksakt, më tepër ose të saktë, por lind pyetja cili nga ju do gatuaj, sepse pastaj do që do përgjigjet, unë do fokusohem, ose arkitekti do fokusohet tek ai person. Tek shijet e tij, preferencat, tek mënyra se si mund t'i kompozojmë, kuptohet, brenda normativës së sipërfaqes që kemi në dispozicion, si mund të kompozojmë vendosjen e pajisjeve në mënyrë që rrotullimi dhe lëvizja që do bëj ai person që do rri më shumë në atë ambient, të jetë sa më e përshtatshme për të, sa më komode. Çfarë preferohet, që të ketë një dhomë të veçantë, ilt, apo të jenë ato, ishujt e vegjël, që janë shumë simpatik? Kuzhina me ishullin brenda është tendencë e fundit, se që pa aplikohet jashtë me ase shumë, është për mua personalisht, si thua është dizajni më I bukur, ose zgjidhja më e bukur dhe më funksionale për një ambient gatimi, por ajo pretendon dhe kërkon një sipërfaqe relativisht të madhe. Jo vetëm për planin e punës dhe nga vetë fjala që është ishull, do me thënë që është I shkëputur nga pjesa perimetrale e mobiljes së gatimit, por sepse ajo kërkon edhe një sipërfaqe rreth rrotull së cilës ti duhet rrotullohesh. Prandaj ka emrin ishull, sepse ri komplet e pavarur. Në të mund pozicionohen shumë mirë në qoftë se do ishte e mundur pianura, do me thënë plani gatimit, por duhet kishim patjetër të gjetur zgjidhjen se si do poziciononim aspiratorin dhe për më tepër si do I largonim tymrat e aspiratorit nga ajo pjesë, sepse e zëm, në qoftë se jemi në katin e tretë apo katin e katërt dhe kemi 5 apo 6 kate sipër, do ishte pak e vështirë, ose do bëjnë ndonjë lloj përshtatje me një kolonë të zgjatur për të vajtur te kolona e aerosjes së vetë pallatit, do tuleshi me gips, do me thënë kërkon një zgjidhje përveç sipërfaqes së madhe, kërkon dhe një zgjidhje pak më të sforcuar. Pastaj kuzhinat e tjera, të themi, jo tradicionale, por tradicionalisht të vendosura, janë ato në perimetër, që gjithë plani I punës edhe gjithë mobiljet edhe gjithë raftet cirtarët vendosen në perimetër të dhomës, të themi, dhe jo domosdoshmërisht duhet të jetë dhomë e ndarë më vete. Pse them jo domosdoshmërisht? Ne në fakt si Ka dhënë nga moda e të ndarit dhomës? Vetë se më para ka qenë. Njerëzit do ta keni një dhomë gatimi.
Jo, e mira do ishte t'ishte më vete, por t'ishte më vete dhe t'ishte pozicionuara mjaft mirë, të gjende hapësirë për gjitha pajisjet, për tavolinën e ngrënjes, për raftet e nevojshme për të futur gjitha... Edhe tavolina e ngrënjes përfshihet. Do ishte shumë mirë, nëse do ishte dhomë pa tjetër, pse jo, madje dhe tavolina mund të shoqëroj edhe me një kredencë, edhe me elementë të dekorit, jo vetëm thjesht elementët funksional. Por jo domosdoshmërisht, nëse ne nuk e kemi këtë sipërfaqe, duhet ta kemi patjetër të mbyllur kuzhinën. Çfarë sugjeroj unë është kjo, dhe si këshill, që mos sakrifikojmë, si thua, element të mobilimit të kuzhinës, themi rafte, apo qoftë edhe në një pajisje, për shembull lavastovilja nga ndonjëherë thuhet, "Ok, nuk kam vend, nuk po e vë." Unë sugjeroj që mos sakrifikojmë, që për hatër të sipërfaqes së vogël ne të eliminojmë element dhe ta rrasim në thonjza atë gatim në atë ambient të vogël, por mund të punohet me hapësirën e madhe dhe fare mirë mund të vendosen parete, separe ndarse, të cilat në momentet caktuara mund të mbyllim dhe ne krijojmë një lloj intimiteti nëse kemi rrëmuj apo nuk duam të na lexohet çka ka më tutje ambientit të ndëjtjes dhe është shumë opsion i mrekullueshëm që të kesh atë lojën e sheh nuk e sheh. Por gjithsesi ti nëse do t'i hapësh ato parete, ti sheh më tutje. Pra ato parete se si duken, si shtesë duken në shtëpi ato parete. Absolutisht jo. Jo, absolutisht. Ato parete. Sepse gjithmonë është arkitekti nga mbrapa kësaj ideje, gjithmonë unë po flas në emër të gjithë arkitektëve të interierit. Dhe patjetër që ai arkitekt është shumtuar ajo pjesë që ti më mbushesh mendje më që nuk është. Hajde tek zyra ime. Jo, me dy fjalë. Patjetër është e menduar, është e sugjeruar, është si thua, e ilustruar. Duket si mur vetë, sigurisht mur në momentin që ti e mbyll apo duket si një xham. Këto parete mund të jenë xhami, mund të jenë xham transparent, mund të jenë xham i vesh ose i serigrafuar, i punuar, me imazhe të ndryshme ose me motive florale për shembull, ose me riga vertikale, horizontale, varet edhe nga dizajni i komplet apartamentit. Është më shumë si thua tendencë që rri në stilin modern. Por është pikërisht stili modern që ka rrjedhur si rezultat edhe i sipërfaqeve pak të limituara, sepse në stilin klasik ne duhet patjetër të kemi sipërfaqe shumë të mëdha që të lexohen gjithë elementët më vete. Kështu që gjitha këto arrin të përshtaten shumë bukur, në mënyrë. Për shumë tendencat lidhur me ngjyrat e arredimit brenda një këndi apo një dhome gatimi, sepse jemi mësuar që të shohim shpesh ato materialet e drurit që janë përgjithsisht në ngjyrën kafe. Jo, të gjitha ngjyrat janë të pranueshme, por kuptohet që të jenë në harmoni dhe në unizon me dizajnin e gjithë apartamentit. Në linjat moderne jemi shumë tek e lakuara, tek e shkëlqyeshmja, të themi. Është futur si tendencë shumë edhe sipërfaqja 3D, në mund ta themi, domethënë kapaku, të jetë i punuar në mënyrë të tillë që të krijojë një efekt, një lloj loje me dritën artificiale apo dritën natyrale, që sipërfaqja të duket si e valzuar, si me rombe, domethënë 3D, në kuptimin e punuar, dhe jo thjesht një sipërfaqe e shesht me një ngjyrë të caktuar edhe të jep një imazh tjetër në momentin që ti e sheh nga këndet tjera. Është futur edhe metalizzato, është futur edhe goldi, e florinta shumë, e florinta lakuar shumë, domethënë ka filluar të punohet një çik me materialet. Ka qenë si tendencë para 1 apo 2 vjetësh, ndoshta edhe më shumë, që këto kapak të ishin edhe të ilustruar, të kishin imazhe të caktuara apo dhe punime të caktuara përsëri llaku sipër, po ishte thjesht tendencë, për shembull me motive florale, po nuk i rezistojnë shumë kohës. Çfarë është tendencë në ngjyra apo në motive, është ajo pjesa e ndërmjetme, nëse ne jemi mësuar që ta shtrojmë me pllaka, të themi, unë do sugjeroja që jo, konsultojeni këtë gjë me arkitektin, sepse me kalimin e kohës, pllakat me njëra tjetrën kanë fuga. Dhe me kalimin e kohës, këto fuga, nga vetë fakti që është gatim, është kuzhinë, ka yndyra në një sasi të caktuar në ajër, këto fuga mbushen me papastërti. Dhe yndyra është shumë e vështirë për t'u hequr dhe krijohet një imazh jo fort i pastër, qoftë për syrin, qoftë dhe higienik, realisht, duke folur realisht. Çfarë mund të bësh atë? Ajo mund bëhet me granit, me mermer, me xham, me inox, madje nga mbrapa xhamit ne mund të kemi edhe një imazh caktuar, për shembull një gatim që un kam aplikuar, ka qenë një siluetë qyteti. Mund të aplikohen tilla gjëra. Xhami nuk do ta sugjeroja për bankon e punës, por gjithë këto elemente të tjera që përmenda më sipër, patjetër edhe për banko puna, dhe bëhet një shkrirje shumë e këndshme dhe shumë e qetë për syrin, pa ndërprerje, banko dhe plani
ish pllakave. Po si bëj që mos dalësh nga moda, pasi nëse ti bën atë pjesën e kuzhinës, normalisht duhet i rezistoj kohës për një farë kohë e besoj shumë të gjatë. Nuk është se është diçka që ndrohet her pas here. Jo, është e kundërta e asaj që thua ti. Nuk ka kosto në realizim e para, kështu që është realisht shumë lehtësisht e ndryshme financiarisht, por edhe realisht të shumë, edhe teknikisht të shumë lehtë e ndryshme. Kam për gjithë kuzhinën. Për gjithë kuzhinën? Për ndruar raftet gjitha... Jo, pra, mu prandaj përmendan çik më përpara ishte kjo tendenca në kapak, por duke qenë se të limiton të pastaj, duhet të bëj një shpenzim ekstra për të ndruar, për të ndruar gjithë kapaqet, u shkri, ra, si tendencë, dhe më tepër u fut ajo që ka rezistonte, ishte studiuar në treg dhe rezistonte kohës, që ishte ngjyra e florint, kombinimi shumë i fortë i bardhë dhe zi, sepse ka edhe shumë njerëz që kërkojnë të tilla monokromatike, tendenca monokromatike. Nuk dalin asnjë nga moda këto? Po dalin të gjitha dhe ti vetë domethënë me ty ngjelet justifikohesh me atë idenë që se kanë bërë para 5-6 vjetësh, 7 vjetësh. Po ndoshta mund të ketë element që e modifikojnë edhe që të bëjnë që ti t'jesh pra që t'jesh përputhje me tendencat Hild. Po ka, patjetër ka. Pastaj kuzhina është edhe personalizuar, varet sepse ka elementet e tjerë përbërës të saj. Por normalisht duhet përmbushim një ranë funksionale. Unë e thash, kapakët është pak vështirë që të ndrohen, kështu që normalisht kur konsultohemi është dhe ideja që shiko se sa mund të rezistoj dhe ty vetë si person që e kërkon këtë gjë, okej, unë që ta sugjeroj, sa mund të duash ti ta mbash në kohë këtë lloj kombinimi. Është edhe kjo. Sepse normalisht nuk është vendosur, nuk e vendos asnjë arkitekti pikën mbi. Ndriçimi duhet të japim prioritet në mënyrë që të jetë sa më funksional përveç anës estetike. Unë do të them vetëm këtë fjali. Ndriçimi në gatim nuk është asnjëherë i mjaftueshëm, në sensin nuk mund të themi asnjëherë boll, ka ndriçim aq sa duhet. Madje teknologjia ka avancuar aq shumë saqë mjafton të hapim një sirtar dhe në mënyrë automatike me sensor hapet një dritë e caktuar. Mjafton të hapim një kapak, ndizet një ndriçues i caktuar. Në planin e punës, në planin e punës, domethënë patjetër ne duhet kemi ndriçim, kështu që është bërë një zgjidhje e tillë që me ndriçim të fshet ose edhe të drejt për drejt, shfrytëzohet ajo mobilja e pjesës së sipërme për të vendosur një ndriçues të caktuar, cilin ti e komandon dhe e ke gjithë planin të ndriçuar. Kuptohet pastaj si është ndriçimi qendror, dhe patjetër ndriçimi natyral, po flasim në rastin e ditës, por ditën shumë trallë mund të jenë ata që gatuan, ose dhe gatuan, nuk diskutohet, por është dhe darka, vakti i darkës, kështu që ndriçimi duhet të jetë patjetër shumë i... Pastaj sa të bezdisme janë për këto kuzhinat që e kanë pjesën e gatimit tek banaku sipër. Pjesën e gatimit tek banaku. Kur shkojmë ne ke personazhet publik nuk i xhiron dot me kamerë, se i bitë rinj gjithkohë në kuris. Po, patjetër. Janë ato me ishuj. Këtë ishull, unë thash, ishulli është mbreti janë për kamera, kështu që ishulli mbreti, ai kameramani juaj do rrotullohej aq lehtësisht, do ishte aq i lumtur në momentet që xhironte, sepse do ishte dhe hapësira rreth rrotull. Edhe ti jep dorë sepse mund të gatuan njëkohësisht disa persona aty, edhe nuk është të bëhesh lëmsh. Po, shiko, gatimi është edhe një moment relaksi, është një moment ku ti zhvishesh nga gjitha streset. Kur e merr me qef, po. Kur e merr me qef, nuk diskutohet. Edhe të duhet që të gatuash për ditë, edhe është një gjë që është kthyer në monotone, në rutinën tënde. Po, kur ka të ishullin mund të komunikosh me pjesën tjetër të ambientit që rin ulur, se i ke për baku, se kur i ke me kuriz është pak më jo komode. Po, sepse në ishull mund të akomodohen fare mirë edhe 2-3 stola, dhe ndërkohë që ti përgatit një pjatë të parë, vijnë fëmijët afër ose vjen e gjithë familja, ti servir diçka, bëhet një muhabet, si kaloj dita, ndërkohë që ti bën pjatën e dytë të rëndësishme. Është domethënë edhe një moment ku mblidhen të gjithë dhe si thua bisedojnë me njëri tjetrin, ka dhe momente intime të tilla. Atmosfera ngrohtë, domethënë krijohet aty, domosdoshmërisht. Në këto ditën me shi për shembull, pavarësisht që jashtë mund të bie shi dhe edhe veç edhe mund mos dalim, mblidhemi aty dhe gatuajmë diçka të lehtë me fëmijët. Absolutisht. Po dhe shoqëria të rinj nuk është janë të privuar nga kjo gjë, pi një gotë verë ndërkohë që gatuhet një diçka e lehtë, një antipast përgatitet. Ishulli është mbreti. Shohim disa foto Hild, ndërkohë që njëkohësisht edhe i komentojmë secilin prej tyre, po kalojnë njëra pas tjetrës. Këtu jemi në stil modern, këtu jemi në stil klasik ose neoklasik. Këtu jemi në momentin e shumë luksoze ishte. Në momentin e ngrënës shumë luksoze, doja të theksoja edhe tavanin, i jepet shumë rëndësi çdo elementin në gatim, jo vetëm thjesht mobiljes së gatimit. Ajo duhet shoqërohet patjetër
dhe është pjesë e pandashme e tavolinës e trapezarisë. Dhe ajo trapezari mund shoqërohet me një kredencë, mund të punohet me tavanin, ndriçuesi duhet të ri shumë në unizon me pjesën tjetër të mobiljes, qoftë trapezarisë dhe gatimi, domethënë e gjitha duhet të jetë një element i tërë i shkrirë mjaft mirë me mini elementet e tij, themi. Po nëse ato abazhur të mëdhenj përputheshin me stilin klasik, atëherë nuk është se vinë kontrast apo nuk stononin. Tek fotoja që mund të ketë edhe kontraste, se varet nga stili, është dhe një çik tendencë që të miksimi i stileve, por duhet jemi shumë kujdesshëm, duhet kemi një uri shumë të mirë për çdo stil në veçanti, në mënyrë të tillë që edhe elementet e çdo stili të arrijmë të miksojmë në mënyrën e duhur, se pastaj stonojmë, kthehet në antivlerë pastaj e gjitha. Shohim një foto tjetër, e cila përputhet me një tjetër stil, ndoshta në linjat moderne. Jemi në linjat moderne dhe pavarësisht që jemi në linjat moderne, shihni dhe ndriçimin që po thosha në bankon e punës. Përsëri kemi futur dru, pavarësisht që linja është komplet moderne dhe ka bërë një ngrohje të themi të komplet ambientit të gatimit, që pavarësisht që kemi linja të drejta, ekzistenca e drurit bën që të ndihet shumë... Jo si një... Së shfilluar gatimi akoma. Okej. Është përndajeve të një lloj imazhi. Është për fotografi. Është përgatitur. Jo, më tepër ishte ideja e elementeve të ndriçimit. Sa bukur... Aty ishte vendosur fokusi. Sa bukur rinë, domethënë, në vende të caktuara, ndriçues të caktuar. Unë jam shumë kurioz, pse ka dalë tashmë në modë që i përdorin veç sobën, veç vatrën. Vatrën. Po, është si tendencë, është futur me zhvillimin e teknologjisë, me hapat e saj galopant. Ne kemi futur mikrovalën, cilën nuk para njihnin, paktën po flasim në Shqipëri. Dhe krahas furrës dhe mikrovalës, cilat vendosen njëra mbi njëra tjetrën për të krijuar edhe më tepër hapësirë të lirë për arredimin e mëtejshëm, por shumë mirë afër saj mund të vendosë edhe një element të cilin unë do të shqipëroja kosh vertikal, se ne kemi një term, do me thënë cestelo, që është realisht në italisht, për që nuk vlen, një kosh vertikal, i cili mund tjetë i dimensioneve të ndryshme, 30 cm, 25 cm dhe 60 cm i gjërë, por që të rriqet në mënyrë vertikale, kapaku, me dorez, dhe kur hapet ky koshi, ti ke nivele të caktuara me inox të mbajtjeve të gjithë çfarë mund të ketë nevojë gatimi, po flas vajin, mielin, erzat, dhe kjo të kursen shumë hapësirë. Bëhet e gjitha që në një hapësirë të caktuar, të limituar, ti të kesh maksimumin e mundshëm që të nevojitet për të gatuar në mënyrë normale. Kjo është në mënyrën optimale, ato të shfrytëzosh të gjitha. Për ta shfrytëzuar maksimalisht atë sipërfaqe që ke mundësi të shfrytëzosh. Ndërsa në thamë që një rëndësi veçantë i jep tavanit, dyshemeja si do ishte përshtatshme me pllaka, me parket, Hild? Para se të them me çfarë, unë do sugjeroja që në momentin që vendoset që të rinovohet gatimi apo e kemi dhe nga fillimi çdo gjë, mirë do ishte që të mos zgjidheshin dhe të vendoseshin pllakat në fillim, qoftë parketi në fillim, sepse të kushtozojnë shumë pastaj në zgjedhjen e ngjyrave dhe në kombinimin e ngjyrave, qoftë të mobiljeve, qoftë edhe të elementit lidhës, të pllakave apo të atyre elementeve që përmenda më sipër. Jo, përgjithsisht të bëjnë njështë të gjithën, me thënë, në momentin që kanë vendosur se si do të shtrojnë salonin e ndenjes apo dhëmat e gjumit, kalojnë edhe nga kuzhina. Një sugjerimi imi do ishte që t'ishte gjitha sipërfaqja njësh, në qoftë se aksesi në këtë ambient, në ambientin e gatimit, nga ambientin ndenjes, do ishte i madh, në sensi që nuk do ishte thjesht një derë, por do ishte pjesë e përbashkët, një sipërfaqe përbashkët ku ishte i ndarë ndetja dhe gatimi, por nga ana vizuale ti e lexon të tërën. Edhe kur nëse do kemi këto paretet që në një moment caktuar zhduken në mure dhe përsëri krijohet kjo lidhja, përsëri unë nuk do sugjeroja veçantë sojourn me një shtrim caktuar ose ndetja me një shtrim caktuar dhe me një shtrim tjetër gatimi. Ka shumë që thonë kur e sugjerojnë parketin, qoftë edhe laminatin, por ka mallë se më prishet, më bëhet. Ne i besojmë shumë nga ujërat, po. Ne i besojmë shumë teknologjisë, në qoftë se, duke qenë se ka avancuar në gjitha drejtimet, do ishte pa e fitueshme që të avanconte edhe në trajtimin e shtresave që përbëjnë qoftë edhe parketin laminat. Kemi laminat, domethënë përbërja të cilit është e tillë që
suporton shkelje dhe është edhe me element anti-lagështirë që tani nuk po themi që ta derdhë ujin me kova, absolutisht, por dhe në rastin e ndonjë aksidentit, në rastin e ndonjë derdhje të një uji nga tenxherja që po përgatisim për të bërë makaronat për shembull, ai lloj shtrimi, ai lloj laminati të jep ty kohën që të shkosh, të marrësh shesën apo leckën, ta fshish dhe ndërkohë të mos të thithet, mos të depërtojë ai ujë. Pa dëmtuar absolutisht. Gjithmonë tek pllaka kam problemin e fugave, gjithmonë, por dhe ky problem është sidomos tek stili rustik, sepse aty automatikisht ose vetvetiu sugjerohet një pllakë e cila të ketë fugë të madhe, por me kalimin e kohës nga ajri, thash, i mbi ngopur me vajra, mund të mbushen me kalimin e kohës, duhet kemi një kujdes, por mund të zëvendësohet me përsërim me parketin të stilit rustik apo dhe me laminatin e stilit rustik, ose me pllaka, të cilat quhen të ratifikuara, do me thënë janë të prera aq drejt, sa që fuga është praktikisht inekzistente. Kjo... Shohim edhe dy fotot të fundit përpara se të mbyllim bisedën ndërkohë. Kjo është më duk shumë e këndshme. Shumë mikpritse është. Kjo është me vërtet shumë mikpritse, është pak si e personalizuar. Nuk është e rrëmueshme? Absolutisht, është shumë tendencë, është tendencë realisht, është ai miksimi i stileve që po thoja unë. Domethënë kemi linje moderne, kemi pak stilin bistro, të themi të atyre ka hapësirë. E veçanta e kësaj është që përveç se ndriçimit normal, nga dritarja apo nga dera, kemi edhe ndriçimin zenital, ndriçimin nga lartësia, që jep një efekt të mrekullueshëm dhe fotografia e tregon. Kemi tek ai dollap në cep motivin floral, kemi veshjen e mureve me, si thua, me ristela druri tashmë. Po nuk është shumë e ngarkuar, po ta shihni janë gati praktikisht inekzistente mobiljet e janë detaje ato që janë lidhur shumë bukur me njëra tjetrën. Është tendenca e atij. Është një miksim midis rustikes dhe modernes, në mund ta themi. Por është shumë tendencë, dhe personalisht më pëlqen shumë. Ai ka pasur në fshat dhe i ka prishur këto, i ka gabitur se që ka kthy moda. Po. Këtu pastaj është një element, këtu është punuar, është kërkuar goxha, kemi lartësi, janë zëvendësuar mobiljet e mbyllura me mensola, do me thënë me element vertikal por të dukshëm, në mënyrë që çfarëdo lloj gjëje që është e ekspozuar aty të jetë e dukshme, dhe është shumë e bukur dhe vinoteka inkorporuar në mur, është një mrekulli. Duhet të jetë ja pasionuar pas verave. Mund të jenë shumë që janë të pasionuar mbas verave, po është, po e them me shumë modesti, meriti e arkitektit që ka arritur që atë lloj kënaqësie të personit, atë lloj pasioni ta reflektojë dhe ta shkrijë me gatimin në atë lloj forme. Ta kuptojnë edhe tjerët në fund të fundit, ata që mund ta vizitojnë atë këndin e gatimit. Po, ta kuptojnë që është pjesë përbërëse e tij në gatim, domethënë. Dhe është shumë e lezetshme që gjithmonë shoqërohet një mish apo një gatim me një verë të kuqe apo të bardhë, kështu që është plotësuar kuadri. Këtu është një moment tjetër, është momenti kur komode është kjo. Është momenti, unë e thash domethënë përpara, nuk mund të konceptohet një gatim i pashoqëruar me trapezarin. Unë e kam se trapezarin këtë foto për të kuptuar, ose për të parë që nuk është thënë që t'jenë vetëm karrike rreth rrotull tavolinës, por mund t'jetë edhe një minder dhe mund të bëhet kjo lloj shkrirje. Minder nga njëra anë dhe karrike nga ana tjetër. Muri i cili është i veshur me atë gurin rasat e lezetshme. I cili zgjedh vendin e vet, kush do të thënë. Domethënë në këtë momente ja dhe parketi, që mund të jetë laminat, mund të jetë dhe parket. Është realizuar tek ne kjo apo? Unë kam realizuar një gjë të tillë dhe tek ne. Nuk është foto në Shqipëri, por nuk ka asnjë gjë të veçantë apo të çuditshme që mund mos realizohet në Shqipëri. Ai, domethënë pjesa atje që shtyll çikti që të ulesh deri tek ajo nga ana e kulturës. Shumë e bukur është, jam shtyll pak se do vi dhe unë. Po se ke si kështu. Një shoqëri për shembull, imagjinoje veten me shoqëri. Po, në momentin që ti shkon e ke në restorant këtë lloj gjë dhe ti në restorant paguan, ti e ke for free në shtëpi, e ke pa para. Interesante. Ato gjësh, i cili bën zgjedhjen e vet në fund të fundit. Është çdo gjë e konsultuar Erion, mos ki merak. E drejtë. Jo, as diskutoj përderisa ai ka pranuar ta ketë. Nëse po, ne sugjerojmë dhe ata e pranojnë, dhe tishe në sy të tyre një lloj entuziazmi, sa mirë, si simpati vajtur mendja. Sepse e pan të konkretizuar edhe atëherë i shijojmë më shumë apo jo? Po, çdo gjë ilustrohet, nuk diskutohet. Absolutisht. Faleminderit shumë që ishim ne në këtë pjesë të parë të programit. Ishte kënaqësi dhe miraç për të folur për tema të tjera të bukura. Patjetër. Miq dashur, do të kalojmë tani në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.
sërish në studio, është momenti që të flasim tani për valigjen e pushimeve. Sa e madhe duhet jetë ajo, edhe sa e ngarkojmë ne përgjithsisht, po si është mënyra më e mirë e menaxhimit të gjitha atyre veshjeve që ne marrim me veten, dhe jo vetëm veshja. Të ftuar në studio kemi stilisten Stella Laknori, përshëndetje, mirë se ka ardhur Zita Ida. Edhe rikthesh tani që do flasim për pushimet në një ditë që është bërë fiks si dimër. Po pra, kjo është më interesante, se neve fillon kjo periudha e majtë dhe gjë e parë që mendojmë, domethënë, është që të hënën fillojmë mendojmë për fundjavën, dhe është e pashmangshme. Kushdo që thotë që është i zënë me punë dhe çdo impenjimi tjetër të ketë, domethënë neve gjithmonë javën e nisim duke filluar për të folur për fundjavën. Dhe kjo koha kur na ngataron pastaj kështu dhe fillon një sigurt, të shtohet diel, ka shi, kështu që mos planifikoni pushime bregdet. Po kjo bën edhe pak konfuze, se neve mezi presim të mbyllim garderobën e dimrit dhe impenjohemi pastaj duke blerje të reja, domethënë për pjesën e verës. Dhe në moment që ndodhen këto i ke dritash kështu me këtë shiun, nuk dim pastaj çfarë bëjnë si veprojnë. Mirë, ne do të marrim në konsiderat sot valigjen e pushimeve kur ikim për një periudhë gjatë, 10 apo ndoshta edhe 15 ditë, jo vetëm një fundjavë, si thua. Nga duhet t'ja nisim punës? Për çfarë duhet mendojmë? Punës duhet t'ja nisim që të ulemi dhe të qetësohemi. Të gjejmë një valigje shumë të mirë që na e mbajë të gjitha dhe të orientohemi duke nisur pikë së pari duke menduar se ku do shkojmë. Do të shkojmë jashtë Shqipërisë sigurisht. Do të shkojmë brenda Shqipërisë, do të shkojmë në një vend bregdetar apo në një vend malor, pra duhet pikë së pari të evidentojmë shumë mirë dhe të kuptojmë se ku po shkojmë. Dhe dyta pastaj e dyta shumë e rëndësishme është të mos mbi ngarkohemi me gjëra që me elemente që neve nuk na nevojiten, por të krijojmë disa veshje, disa kombinime, të cilat dhe me njëra tjetrën mund të rinë shumë mirë, domethënë që mos edhe mos të mbi ngarkohemi, por të marrim gjithmonë gjërat e duhura, se qëllon ndonjëherë që marrim një X fustan dhe ndërkohë ua kemi harruar shallin dhe kapelen, për shkak që do na rinte shumë mirë me atë dhe do të kishim një problem nuk do arrinte mirë, po të mos ta përdornim gjithë bashkë si komplet. Kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj kam përshtypjen që është edhe çështje natyra ose çështje manie ose personale shumë individuale e secilit për të bërë valigjen. Valigja është vërtet një gjë shumë personale, është gati si çanta që neve mbajmë për ditë me gjërat tona të përditshme. Varet sa e nevojshme, sa të nevojshme ka secili prej nesh, domethënë sasinë e rrobave apo cilësinë apo edhe nuk e di, sasinë prap do të thoja. Po kush do ishte ideale, një valigje ideale? Çfarë mund të merrim gjërat më të nevojshme që do na duheshin? Po gjërat më të nevojshme kur flasim për pushime, unë parimisht do të mendoja gjërat më komode që neve kemi. Por edhe gjërat më të ato që neve nuk mund t'i përdorim në Tiranë ose në qytet, domethënë parimisht. Se ne blejmë shpesh herë domethënë për të shkurtra për shembull. Për të shkurtra ose ngjyra shumë të ndezura, materiale super të holla ose edhe pak të dukshme. Ka disa elementë që neve i blejmë për hir të tendencës dhe na duken shumë të bukura dhe na pëlqejnë, por në Tiranë gjithmonë hasim pak problem për t'i përdorur. Jo se është Tirana, por jemi në kryeqytet, secili është në punë, rrugët e kryeqytetit janë ndryshe nga ato të rrugëve të një qyteti bregdetar dhe prandaj në hasim të lloj problemi. Kështu që ti marrim këto veshje që t'i gjejmë vendin, t'i përdorim, vetëm aty mund të ndodhim. Mos jemi konfuz. Do ishte mirë që të nisnim edhe të përcaktonim sipas orareve të ndryshme të ditës apo edhe të mbrëmjes se çfarë do të ishte e përshtatshme për të veshur? Patjetër, neve atë sikurse e vazhdojmë dhe e bëjmë edhe në jetën tonë të përditshme, patjetër që edhe gjatë pushimeve ka një lloj rregulli ose kodi. Nëse pjesën e parë të ditës neve vazhdimisht me valigjen, pse jo? Ne këtu e kemi kollaj. Ta ndajmë shumë katë. Nëse ne pjesën e parë të ditës do ta kalojmë në plazh apo do ta kalojmë duke bërë një ecje në mal, normalisht do të priremi duke përdorur rrobat që janë të përshtatshme për atë lloj sporti, aktiviteti ose veprimtarie që ne do të kryejmë. Por gjithmonë duke referuar komodes, gjithmonë ngjyrat nga më të qelta dhe materialet më të freskëta ose më praktike që na duhen për këtë pjesë të ditës. Problemi është se shumica marrin rroba dhe nuk marrin ato pajisjet që mund të jenë më të nevojshme që mund të duhen për të bërë hobit e ndryshme që ata kanë. Kjo pastaj është çështje edukate, çështje e brendshme e gjithë secilit, por nuk e di, për çfarë mund të duhet një kostum ta marrësh me veten në plazh. Një kostum serioz. Serioz. Po unë mendoj e di pse duhet, domethënë sepse në plazh mund të ndodhi çdo gjë. Në plazh apo kudo që ti shkon në pushime, mund të jesh në një moment të caktuar ai qytet organizon një event ose një mbrëmje apo një teatr apo diçka dhe ty të del një gjë e papritur dhe pa diskutim që të duhet një kostum. Një kostum ndoshta jo aq i rënd, aq klasik me ato parametra që një veshje më elegante duhet gjithmonë. Përderisa ai vend është vend bregdetar, është vend plazhi, është vend
Nuk besoj se do të vërë Po, kushte. mund të organizohen ceremonitë ndryshme, ty të vjen një ftesë fantastike që nuk mund ta refuzosh dhe ti digjesh vetëm nga fakti që s'ke një kostum. Me një kostum e qiran, në atë moment. Se femrat një fustan të zi, për shembull, që i shpëton në çdo situatë. Po patjetër, fustarin e zi e kemi gjithmonë me vete, patjetër, po dhe për meshkujt nuk mund ta anashkalojnë gjithmonë, duhet një veshje serioze. Unë jam e bindur që në pushime apo kudo, edhe për fundjavë, edhe një valizhe fundjavë shumë e centruar, se thuash ai projekt që do bësh ti për fundjavën, unë jam shumë e sigurt që një veshje më serioze ose një veshje shumë sportive apo në gjithë kategoritë e veshjeve duhen, domethënë varet pastaj edhe nga natyra gjithë secilit se si e organizon, si e ka jetën apo si ushton. Unë mendoj pushimet që janë për të fikur telefon dhe vetëm për të relaksuar ti dhe natyra. Patjetër, por varet sepse njerëzit mund të relaksohen në mënyra të ndryshme, domethënë. Jo, sigurisht po. Prapë. Ti jesh i mobilizuar. Po, të paktën ti kesh me vete, edhe me pushime s'do ishte keq. Nëse deri në fund do themi të 3 valizhen ideale që do ishte, po. Do të japim do Që këshilla. mos flasim në vijat përgjithshme, të ndalemi pak në mënyrë specifike. Stel, përpara dite, disa kostume banjo kam përshtypjen, përderisa janë patjetër, disa kostume banjo, ato pelerinat ose ato fustanellat shumë të lehta dhe të holla që po shohim në tendencat e fundit të veshjeve të banjës, si po na shoqërojnë. Që ngjyrat të forta? Po ngjyrat të ndezura varet për pritje gjithë secilit. Ne kemi të dyja ofertat në treg, domethënë mund të marrim ngjyra të ndezura, mund të gjejmë printime nga më të ndryshmet, mund të shkojmë pastaj në ngjyrat lishe ose të bardha ose ngjyrat pak më të qelta, ose tek ato pastaj elektrike që i kemi në përdorim, por jo aq fuqishëm sa që ishin 10 për shembull. Por që ky lloj manteli është bërë i pandashëm nga veshja jonë e banjës. Është edhe shumë praktik, sepse ti në moment që je në plazh ose në bregdet, domethënë do të shkosh diku për momentin të bësh diçka apo të pish një lëng, është shumë mirë sepse ndihesh edhe më i sigurt ose edhe më i mirë për mbrojtjen e diellit, pse jo. Shtarojmë kapelet që të diellit? Kapelet patjetër, në lloje të ndryshme, kapelet e mëdha të kashtës apo ato klasike që jemi mësuar gjithmonë të shohim, apo kapele pak më sportive, domethënë kjo në varësi të kategorisë dhe të tipit të personit. Pa diskutim që çanta. Po gjërash me vete do të marr? Po varet nëse jemi një plazh shumë të largët, pa diskutim që do marrësh koshin e piknikut, sepse të duhen pjatat, duhen lukë, pirunj edhe jo në valizhen e rroba. Jo në ato rroba. Ato kemi shumë në mëngjes kur shkojmë në makinë. Nëse e larg, pa diskutim që pa, nëse. Shapkat ose sandalet e hapura? Shapa ose sandalet, kjo është preferencë, pastaj nëse ne shohim shpeshherë vitet e fundit, po hasim që në bregdet, neve qytetërisht shohim edhe taka, sandale ortopedike, komode në dukje, por prap pak jo shumë jo në rër të paktën. Jo shumë të rehatshme, por që ka personazhe që i përdoren. Mund t'jenë këto, ose mund t'jenë... E the shumë bukur, personazhe. Personazhe, sepse vetëm ato mund të përballojnë takën në rër, domethënë, kjo është taka kështu që janë vinë nish deri në fund. Po, ortopedike, po dhe ajo është e vështirë, domethënë, ti nuk e kontrollon dot vetëm. Se di nuk jam provuar ndonjëherë, po. Ata themi neve. Një paradite jo në plazh, një paradite për të bërë shopping në një vend tjetër, jashtë kufive? Super komode duhet të jetë. Pa diskutim një jeans i lehtë ose një t-shirt, një këmish, varet nga klima, domethënë sa e freskët është, gjithmonë duhet kemi parasysh që mbasditja vjen gjithmonë duke ardhur më e freskët dhe gjithmonë duhet kemi një backup ose një mbrojtëse nga një trikot lehtë ose një këmish tek e fundit. Edhe mund të arrish shumë mirë me një jeans, t-shirt edhe një këmishë zbërthyer. Duhet gjithmonë të jemi të përforcuar të mendojmë në këto kushte klimaterike që jemi neve tani, domethënë që çdo gjë ndodh. Duhet t'i dalim në mëngjes me kanatierë dhe përfundojmë në shtëpi me xhupë, domethënë ai që shkojmë dhe ndrohemi. Që t'jemi praktike, ndoshta pantallonat shkurtra, jo fundet, fustanet, nuk parapëlqejnë ato për femrat. Po, jo, unë do të thoya që varet nga natyra. Gjitha janë të përdorshme. Neve kemi bësh shopping me fustan. Po të shkosh bësh shopping për disa femra është një kënaqësi më vete dhe ato kurohen aq shumë kur shkojnë dhe bëjnë atë shoppingun, saqë për ato është një dalje me lule, të bukura, me lehtë. Po me lulet, lehta, pa diskutim se jo, domethënë, po varet nga preferencat. Të gjitha janë pranueshme për vetë faktin që të jenë komode dhe të rehatshme, domethënë. Edhe mos të bëjmë, për më tepër kur jemi jashtë kufive të Shqipërisë, nuk duhet kemi shumë kujdes, mos bëjmë ato egzagerimet që ndoshta jemi mësuar të kemi këtu dhe nuk na i vëre njeri ose nuk e shohim dallimin midis të tjerëve sepse të gjithë jemi të tillë, por jashtë vehet shumë re, domethënë, duhet gjithmonë kemi një filtr pak më të zmadhuar për të ruajtur. Por që unë jam çdo gjë që është komode, domethënë është shumë e mirë në përdorim. Mundësi kemi pafund, mund të jenë një palë bermuda, mund të jenë një palë pantallona pak më të shkurtra, mund të jetë një fund, një këmish, një t-shirt, varet nga natyra e secilit. Ndërsa, kalojmë tek pasditja.
Atëherë kur mund të konsumojmë qoftë një kafe me miqt ose me njerëzit të dashur që kemi shkuar për pushime, jemi tek pasditja në plazh. Pasditja në plazh. Gjithmonë duhet jetë shumë e freskët, duhet i referohemi dhe të përdorim pse jo ngjyrat, kemi mundësinë ku neve mund të shprehemi më lirshëm me ngjyrat. Nëse në qytet shpeshherë dhe ngurojmë ose kemi atë problemin që po do shkojë kaq e ngarkuar, në plazh kemi një lloj lirie që dhe e ndjejmë, veshjet e freskëta, ato që janë pak më të shkurtra, ato lloj limitime që neve nuk mund t'i përdorim. Por do të synoja tek ngjyrat. Pse jo, domethënë kemi një hapësirë, koha është shumë e freskët, shumë e mirë dhe te ngjyrat do të synoja më shumë. Pastaj është një pjesë shumë e mirë që neve përdorim ose e kemi për kraja në çantat që janë nga më të ndryshme që kombinohen shumë mirë dhe me veshjen ose me kapelen që është një pjesë e pandashme. Shumë të mëdhenj, aksesorët patjetër, domethënë në materiale të ndryshme por edhe në ngjyra, domethënë që formojnë atë kolorin, por pa egzagerim, domethënë duke i përdorur gjitha nga pak, sepse jemi në një ambient që mundemi ta bëjmë këtë pak më lirshëm, nuk jemi dash kufizuar, nuk është se rrim dash me merak për të bërë një gabim të vogël, domethënë unë do të synoja tek këto. Sa më shumë liri, pse jo, kemi një moment që mund të jemi vetvetja dhe të provojmë të shijet tona. Për meshkujt çfarë sugjerohet pasditet në plazh përgjithsisht, çfarë duhet veshin ata, çfarë duhet marrin me vete për të vendosur ajo valizë e famshme e pushimeve? Po, gjitha pajisjet personale, individuale që i duhet çdo mashkulli, por përveç këtyre... Gjinsa për shembull pasdite në plazh nuk Po ka... Po pse me gjinset i përthyen deri këtu janë, në para ditës, pastaj i nuk është se mund të kemi të blej një parë që janë nga... Mendimin tim po jetë. Edhe ne prandaj jemi këtu për të ndihmuar. Ka disa lloje pantallona që meshkujt mund të përdorin, ka disa lloje materialesh. Linoja është një ndër ato që tek garderoba e meshkujve... Jo gjithë i shkojnë, sepse ka disa jo të gjithë i shkojnë, pa diskutim, por që në sasi, domethënë, dhe si materiale është më i përdorshme për këtë lloj kohe. Pastaj kemi edhe materialet e lehta të dokut, të cilat janë shumë mirë edhe në ngjyra, domethënë, edhe në atë prerjen e xhinsit, edhe në qepjen e xhinsit që i bën edhe meshkujt të ndihen shumë komodë, nuk dalin shumë nga vetja. Duke qenë se një person ose meshkujt përgjithsisht që përdorin gjatë gjithë kohës pjesën më të madhe xhinse, të shkosh në plazh dhe të thuash duhet veçësh një lino, e kanë edhe të vështirë ta kapërcejnë të hapin shumë të vështirë. Në varda, se në plazh... Jo të gjithë e pranojnë. Patjetër, është ajo pjesa që është e lirshme dhe ti mund të bësh zgjedhje që të çerekshë, të cilat janë me motive. Mund të imitosh, ato që janë të shkurtra, kemi dhe meshkuj shumë të guximshëm që përdorin pantallona të shkurtra, me t-shirte ose me kanatiere, japin shumë prioritet sigurisht dhe ato aksesorëve. Jo, du të them, për pjesën më të madhe nuk ndodhë, sikurse për shumë në Tiranë pothuajse fare, nuk mund të shohim dhe nuk mund të hasim, por nuk është se ka ndodhur shpesh që meshkujt tek neve përveç se në plazh, por në breg të detit të përdorin pantallona të shkurtra, ndërkohë që ti dhe në xhirot e pasditeve i përdorin. Ose tjerë janë që shumë i emancipuar. Jo, emancipimi është s'ka shumë besoj që i përdorin. Nuk ka shumë, në qytete nuk ndodh pothuajse asnjëherë dhe ndër për plazhe vetëm kur janë afër detit fare. Kompleksi, po themi stel, pra nuk i duket vetja rehat. Po nuk e di, ç'është e shijes, është çështje të vendjerit kam përshtypjen, nuk e di, është një lloj gjëje personale që ndodh kjo me këtë lloj personi. Nga pasditja kalojmë tek mbrëmjet, të cilat zakonisht shkojnë deri tek orët e para të mëngjesit përderisa frekuentohet jeta e natës edhe njerëzit kanë dëshirë që të argëtohen. Mbrëmjet e plazhit në ndryshim nga ato që neve hasim në kryeqytet kanë atë diferencën e komoditetit, duhet ritheksoj prapë. Shkojnë me shapka me gish, shkojnë me shapka, me këmisha, aty që ka dhe persona që vishen dhe i kushtojnë shumë rëndësi. Po duken pak më ndryshe domethënë nga pjesa tjetër, sepse i jepet shumë prioritet komoditetit. Po jem plazh edhe ti ku po shkon kështu, një lloj sikur të ishe në një qytet. Stanon, plazh stanon. Plus edhe këto lloj argëtime, vendet që argëtohesh janë shumë buzë pranë detit dhe i bie që janë ambiente të hapura përgjithsisht. Nuk është shumë komode që ti të shkosh me taka, por ka disa njerëz nuk bëjnë kompromis me këtë, përsëri shkojnë të ngarkuar. Unë nuk jam kundra absolutisht që të ketë një fustan shumë të mirë. Marrin në dorë taka, kur rinjën klapin marrin në dorë kështu. Deri në rrugë, domethënë i bëjnë këmbët e zeza nga poshtë. Pastaj veshin takat. Fantastike, në këmbë të zeza veshin takat. Kjo detaj të mërshëm, jap se duhet të jenë gjithë super të kujdesshëm. Jo në plazh, po dhe në rrugët e kryeqytetit ndodh kjo. Shkosh në orën 3 të mëngjesit, i mbajnë në dorë janë lodhur. Dhe që janë shumë të pak të lloj njerëzish, duhet të jenë akoma dhe më të pak. Duhet kemi qenë bashkë kemi qenë në fundi që na ndodhi një episod me dikë, ha? Po. Mos ta përmendim, okay? Sepse në kryeqytet zakonisht nuk vihet me pushime, po flasim për pushime tani, Stella.
Unë jam dakord që të jenë dhe takat, të mos hiqen, por mendojmë që është shumë e rëndësishme që të kemi gjithë larmin, ato që folëm pak në fillim. Edhe një fustan i zi patjetër, shumë klasik, sepse mund të na duhet për një eveniment të caktuar, por edhe diçka pak më serioze ose pak më që të bëhet ndryshimin. Funksionojnë këto veshjet e ngjitura pas trupit, që janë shumë ekstravagante, që tregojnë format. Stel, apo do ishte më mirë që të jemi tek të gjërat, tek të shkujdesurat? Neve si tendencë po shkojmë në të dyja drejtime, domethënë kemi edhe ato prerjet gjeometrike që janë pa formë, shumë të lirshme dhe na bën ndjenjë shumë komode, por pa humbur feminilitetin. Kemi edhe pjesën tjetër, pastaj që kemi materiale shumë të mira, të lehta dhe të holla që të rinë gjithë mbas trupit. Kjo pastaj është zgjedhje individuale e secilit që do, domethënë, por kam përshtypjen që neve kur jemi në plazh edhe ndihemi pak më mirë, heqim ato frikërat e kileve të tepërta ose një lloj defekti që mund të kemi. I japim çik më shumë prioritet lirisë edhe kjo na bën të ndihemi më të pranueshëm. Mund të veshim disa lloje gjërash, ama të pak më parë që gjërat të cilat neve nuk do guxonim kur të vish në kryeqytet, atje i përdorim, domethënë. Por nuk jam dakord që të jemi kaq komod dhe praktik sa që jemi dhe gjatë kohës së plazhit, ose periudha e plazhit dhe e pasdites është pothuajse shumë e lirshme, ndërkohë që për të dalë dhe për të ndjerë mirë ti ke nevojë që edhe të kujdesesh për lukun tënd dhe për imazhin tënd. Nuk do ishte lezetshme një zgjidhje tjetër që ne të marrim jo një valixhe pushimesh, po një çantë të vogël me ato veshjet më shumë të rëndësishme dhe pastaj t'ia lëmë në dorë shopping që realizojmë në qytetin ku kemi shkuar me pushime. Patjetër, kjo patjetër, por është shumë e rëndësishme varet në çfarë qyteti. Një valixhe aty, me qira fjalë. Po, por është shumë e rëndësishme dhe varet në çfarë qyteti ti po shkon për pushime, domethënë. Nëse shkosh në Milano për shembull. Por ka disa qytete të tjera që janë më të privuara për shopping. Jo, bën shopping në Milano. Sa se kishte plazh. Ka disa qytete që janë pak më të privuara për të bërë shopping, plus kam përshtypjen që kur je me pushime do të bësh shopping, po jo i prirur drejt blerjeve që ty të duan me se zvend, domethënë që ti kesh aty, por mund të bësh shopping për disa gjëra që ti nuk i ke marrë me vete ose mund të kesh mund t'i shohësh aty dhe të pëlqejnë, domethënë, por mendoj që duhet shkosh ja trecuar. Se që kombinohesh edhe me vendasit, e ke kollajin për shtatë. Po, më afërt pastaj, patjetër, po kjo të hanë një kohë nga pushimet, kështu që jo gjithë mendojnë do të jenë dakord ta bëjnë këtë. Pastaj varet ç'është e shihesh. Mirë që mos ta na shkalojmë të pjesën e meshkujve për mbrëmje si duhet të vishën, se ndoshta i mbetet hatre e thotë, pse s'pyet i Lori edhe për ta. Po dhe meshkujt duhet kenë. Po thotë gjë. Ne nuk kujdesim ai shumë meshkujt, pastaj për mbrëmje në një vend në një ambient plazh za femra, prandaj kushton shumë vëmendje femrave. Nëse neve stonojmë ato takat që i marrim në dorë, ju stononin nëse vishni kostume me kravat, për shembull. Shapka me gisht. Ose atlete, për shembull, me mes të rërës. Për meshkujt patjetër që ka, edhe ato i kushtojnë një vëmendje, nuk mund t'i lejmë jashtë bisedës, por ka opsione të panumërta që janë edhe pak afër klasikës, edhe pak sportive, domethënë, se është edhe ambienti ose edhe vendi, ose që t'jenë dhe në larmi pastaj me femrat. Por ka t-shirte të ndryshme që mund t'jenë pak më të hapura ose me ngjyra shumë të ndezura, ose me aplikacione të ndryshme për sipër, materiale shumë të lehta, domethënë po shohim edhe një lloj transparencë tek përdorimi i këtyre t-shirteve, domethënë ose pak të grisura, të duken si të vjetra, domethënë ka disa lloje që neve mund të përdorim. Prioritet gjithmonë i jepet ngjyrës edhe formës për sa i përket t-shirtit, ndërsa për këmishën pa diskutim duhet të jetë diçka pak më e lirshme ose më e lehtë në material, ngjyrat më të çelta për sa i përket mbrëmjes, si mos të bëjmë atë konfundimin pastaj me gjaqe eminat. Edhe për pantallonat pastaj mund të jenë sigurisht edhe treçerekshë, por normalisht kur është diçka kur ti shkon në një ambient, sepse edhe vendet ku argëtohen janë të ndryshme. Ka disa vende që ti shkon pa diskutim me të qeshta, me të shkurta dhe nuk e vret mendjen fare, ndërkohë që ka disa të tjera të cilat ka një lloj hyrje tjetër, ka një lloj kategori tjetër njerëzish dhe japin më shumë prioritet. Kështu që do këshilloja pantallonat e gjata po diskutim. Tek një zonjë në moshë të mesme apo relativisht edhe të madhe, çfarë nuk duhet të mungojë në valixhen e pushimeve? Stel. Po nuk duhet mungojnë veshjet që ajo ndihet më mirë, por do të mendoja unë përveç rrobave të banjës, kjo lloj manteli ose ky lloj pelerine që neve jemi munduar dhe e kemi parë kaq shpesh kohët e fundit dhe për një moshë të tillë mendoj unë është shumë e këshillueshme.
për vetë faktin e mbrojtjes së diellit, por edhe për të dukur më mirë dhe për të mbuluar ato të paktë efekte që neve mund kemi. Por është edhe një rikthim i viteve të mëparshme, po të mbaj mend mamat tona që kanë pas dalë me ato sarafanet e lehta me mung japone. Kemi një rikthim shumë të mirë të tyre dhe përdoren edhe nga moshat më të reja, domethënë sot, por që është shumë e këshillueshme edhe për ato. Për mbrojtje, por edhe për një larmi, domethënë veshjes, janë shumë të këndshme të shohim dhe janë shumë komode dhe praktike edhe për dalë për bërë diçka, edhe për kafe, edhe për periudhën e plazhit, sepse kanë dizenje të ndryshme, materiale të ndryshme edhe prerje, domethënë që japin pak larmi. Por do theksoja edhe kapelet ose përdorimi i çadrës, e cila po konvertohet një aksesor shumë të rëndësishëm, që për këtë lloj moshe, domethënë është i pandashëm edhe në kryeqytet, domethënë, por edhe në plazh jep një lloj lezeti, biles edhe të kombinuar ose të afruar me kostumin ton të banjove. Ka disa element që edhe këtë lloj moshash nuk mund të janë shkalojnë. Pa diskutim një shapë ose një sandale, domethënë shumë komode që të ndihet mirë, por edhe të jetë brenda stilit. Neve kemi mundësi. Jo, dhe flasim më tepër për të rinj, sepse janë ata që mbi ngarkojnë, se janë konfuzë dhe janë në dilemë se çfarë të zgjedhin, çfarë të veshin. Kanë moshën në fund të fundit, po harrojmë që mbi ngarkojnë edhe valixhet e zonjave dhe zotrinjve në moshë, pse jo? Patjetër që mbi ngarkohen, sepse është ajo shfrenimi ose ajo liria që neve i japim vetes në këtë periudhë, domethënë, dhe duam që të ngjajmë mirë, të ndihemi komod, por edhe të ndrohemi shpeshherë. Na pëlqen që të kujdesemi për veten në këtë lloj periudhe. Fillojmë vëmë shumë rëndësi lëkurës, se do ndihemi dhe më mirë nga dielli pa diskutim dhe i fillojmë japim shumë prioritet. Ne ndrohemi disa herë në ditë, ndërkohë që në jetën e përditshme s'do na ndodhte kjo lloj gjëje. Kemi kohë kur duam. Por për sa i përket të rinjve, pa diskutim që janë më të guximshmit, por mendojmë që edhe i rrinë. Nuk mund të thuash që të heqin këtë apo të heqin atë. Ato e provojnë dhe me atë vlerësinë që kanë në përdorimin e këtyre elementeve apo aksesorëve, sa do të rënd që të ngjajnë për restauracijet ekstreme, mendojmë që janë mirë dhe janë pranueshme për kohën. Me sa kuptova, nuk hoqëm asgjë, vetëm shtuam. I quam në mund mendoj që sa më madhe të valizhe ose çanta, ajo gjithmonë do mbushet shumë më shumë. Ne thuaj pak pas të largohesh valizhen tënde ideale për pushime. Valizhen time ideale për pushime. Po nuk e di çfarë të vëmë për para. Të fustanin për shembull që ke veshur sot, ta merre me vete? Po nuk e di, mbase, po të preferoja gjëra pak më të lishme ose më komode, domethënë. Do i referohesha pa diskutim gjithmonë vetëm të bardhës ose nuancave shumë të lehta. Do merre shumë gjëra? Do merre pa diskutim shumë gjëra. Sa duhet ishte valizha kaq? Ishte. Mjaftueshëm për gjithë gjërat, patjetër, por nuk duhet të harrojmë asgjë. Ndryshon varësisht viteve, thuaj, se ndryshojnë edhe preferencat normale. Patjetër, por ka të bëjë shumë edhe vendin në cilin ti shkon. Kjo është e para fare. Informacioni duhet të jetë, sepse vendi në cilin ti shkon, edhe mos harrojmë edhe grupin në cilin ndodhemi, se është shumë i rëndësishëm. Nëse neve shkojmë me një grup njerëzish, shoqëri apo familjar, domethënë kanë ato diferencimet e vete, sepse ka njerëz për shembull që shkojnë vetëm për të bërë, ku diun, raftin ose ngjitje në mal ose vendet kushtozon edhe aktivitetin. Në cilat ti vërtet nuk ke shumë nevojë për kështu veshje ekstra pastaj, i referohet vetëm gjërave sportive, kështu që ka të bëjë shumë në mënyrë organizimi. Mos e harronin që janë kështu speciale edhe të veçanta. Po, pastaj ato që jepen janë të përgjithshme drejt sporteve, normalisht janë dhe të kulturuar, kanë dieni të atyre materialeve që duhet marrin për plotësuar veshjen e atij sporti që preferojnë. Stel, faleminderit shumë që ishe me ne. Ishte kënaqësi dhe miratshëm për të folur për tema të tjera, për valixhen pas pushimeve. Miq dashur, kalim tani publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.